Alergjia është të përhapur shumë, thot alergologu dhe imunologu i njohur Dr. Astrid Jahjaga, që tani vepron në ordinancën Trina në Prizren. Ai për televizionin Besa ka përmendur alergjitë ndryshme, siç janë alergjitë nga pluhuri i shtëpisë dhe alergji në barna, duke theksuar se barnat tek ne në Ballkan përdoren pa kontroll, ndërsa në botën normale nuk përdoren pa rekomandime të mjekut. Fatkeqësisht ne në Ballkan mos thëm kemi ndoshta edhe pak edhe keq përdorim të barnave. Përdoren pa kontroll. Ndërsa në botën normale ato janë shumë mirë rregulluara, domethënë nuk jepet një barë pa rekomandimin e mjekut. Përndryshe edhe barnat që prodhohen, përveç barit kryesor, substancës kryesore, cila kryen efektin e vet, ato gjithmonë vijnë me do transportues që si mi thon gjuhën popullore, sepse bari bazë e ka edhe ato tjera të stabilizator që përdoren. Secilin prej këtyre produkteve, personi mundet të bëjë alergjik. Po, alergjitë në barna janë shumë serioze, edhe janë shumë problematike, edhe janë shumë, domethënë në anglisht thonë life threatening, dinë me qenë kërcënuese për jetën. Sidomos nëse personi ka pas reaksion të vërtet alergjik në kontaktin e parë, të gjitha kontaktet pasuese janë shumë dinë me qenë të rrezikshme. Për ata duhet të kenë kujdes. Çdo herë kur kanë vënë dyshim për reaksion alergjik në barna, duhet të lajmërohen te alergologu për me shiku, me diferencu a ka qenë reaksion i vërtet apo ka qenë reaksion i rrejshëm. Doktori përmendi se gjatë kësaj sezone duhet të kemi kujdes në alergji nga pluhuri i shtëpisë, duke potencuar se kemi një numër të madh të makinave që janë me dizel dhe janë dotës të ambientit. Te pluhuri i shtëpisë edhe te astma alergjike, sepse tash është sezona, se përveç alergjisë që e kemi, që na shkakton të lashe, e kemi edhe faktor tjerë përkeqësues. Ne fatkeqësisht kemi numër të madh veturave që janë me dizel. Në djegët qymyri, djegët druni, që na arrit efektin dot. Plus tash kemi edhe monoksidin, dioksidin e azotit që janë me të vërtet shumë ndosma dhe na shkaktojnë probleme tjera. Plus tu shtuat edhe alergjitë, janë me të vërtet problematike. Për ata gjithë ata persona që kanë probleme alergjike, astmatike, duhet menjëherë të vizitohen dhe të fillojnë të bëjnë programin e trajtimit. Në momentin që kanë ndonjë dyshim për cilin do problem alergjik, të konsultohen me mjekun, alergologun e vet, edhe të definojnë se a janë apo janë alergjik, edhe nëse janë alergjik të bëhet programi i trajtimit të pacientit. Të jemi në atë sezonale, se gjoja kryesore tash është kujdesi. Sa më shumë që kujdesi, sa më shumë që domethënë kujdesi nuk kushton kurrë, po përfitojmë të dytë. Fiton pacienti, përfiton edhe mjeku. Banat sa të përdoren, nuk janë bana që shkaktojnë efekte anësore. Janë banat, më thonë, më të safe, i thonë anglisht, më të mira që përdoren. Shumë pak kanë efekte anësore në mjekësi të njohura deri tash. Bile shumë më mirë, edhe kemi raste kur terapia duhet përdoret pak më gjatë alergjitë. Edhe kemi raste kur pacientët hezitojnë, po s'është gjithsesi shumë më mirë është mirët një barë për me preventiv, se sa të shkohet të jepet terapi goditëse për me shëru problemin që na paraqitet pastaj, domethënë. Për ata shumë është e rëndësishme, domethënë që çdo dyshim që kanë të konsultojnë me mjekun e vet. Pyetjet që kanë t'i bëjnë te mjeku. Mjeku është ai që duhet t'ju jep shpjegimin dhe arsyet për pyetjet që ata i kanë. Apeli i doktorit ishte momenti që kur shohin se kanë alergji, menjëherë ta vizitojnë alergologun dhe sa më shumë të kujdesemi për shëndetin tonë nga alergjitë ndryshme.